të ndarë disa ide. Valentina Leska që kureson delegacionin shqiptar në Asamblen Parlamentare të Këshillit e Europës, ka kërkuar që Shqipëria të mos jetë më nën monitorimin e këtij organizmi. Sipas Leskajt, një vend si Shqipëria që është në pritje të marrjes të statusit të kandidatit për në Bashkimin Evropian dhe njëkohësisht një vend që ka shënuar progres në zgjedhjet e 23 qershorit, por edhe në reforma, nuk duhet të jetë më nën mbikëqyrjen e Këshillit të Europës. Është koha që Shqipëria të dalë nga statusi i monitorimit për të kaluar në status post-monitorim. Do konsideroja avancimin e procesit të reformave dhe padyshim që vendi është gati për të marrë statusin e vendit kandidat. Kjo është besoj një arsye që ne na jep mundësi të kërkojmë përheqjen e monitorimit. Por raportuesi për Shqipërinë në Asamblen Parlamentare të Këshillit Evropës, Jonathan Evans, se për plotësuar këtë kërkesë, vendi ynë duhet të realizojë reformat, duke vënë theksin tek reformimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Gjatë vizitës tonë do të shikojmë dhe gjëra si reforma parlamentare, reforma në administratën publike, ndryshimet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Nuk do t'i futemi fare këtyre vështirësive që do të sjellin ndryshimet për KQZ-n të bëra në kuadër të zgjedhjeve që sapo ka patur Shqipëria. Dhe unë jam një ndër ata persona që thonë që ishte një rast shumë i mirë që ne patëm rezultate të mira nga zgjedhjet dhe duke patur parasysh KQZ-n, nuk e di se cili do të kishte qenë rezultati i zgjedhjeve, në rast se do të kishte padur barazim mes dy palëve. Prandaj mendoj se do të kishim një skenar të rësisht ndryshe dhe duhet të jemi realist për këtë. Për monitorimin e raportuesve, reforma në drejtësi, trajtimi i minoriteteve, lufta e korrupsionit janë kyçe. Roli ynë është që të bindemi nëse këto angazhime janë të realizuara. Deklaratat u bën gjatë konferencës organizuar nga Ministria e Jashtme, Shqipëria në KiE nga asistenca në partneritet, ku në shkrua edhe një marveshje bashkëpunimi mes akademisë diplomatike të kësaj ministrie dhe shkollës shqiptare për studime politike. Thank you.